Një sër pik pyetje shngrihen ende edhe 3 ditë pas shpërthimit të fuqishëm në zonën industriale në Lushnjë, në lidhje me shkaqe që e sollën dhe kushtet e sigurisë në punë. Rolan dhe Ilidion Hoxha, 51 dhe 23 vjeç, humbën jetën në vinçin e tyre pranë magazinës në ndërtim, ku siç thanë burimet, kishin shkuar për të mbledhur skrap. Vinçi ka qenë duke ngritur bombula me oksigjen, të cilat mendohen se kanë shpërthyer pas zjarrit që mund të jetë shkaktuar gjatë procesit të saldimit në taracën e magazinës. Zyrtarisht ende nuk është thënë se kush po e ndërtonte magazinën ku ndodhi shpërthimi, një objekt me strukturë metalike, por shtelave të tensionit të lartë. Burimet jo zyrtare thonë se leja ishte marrë nga deputeti Bujar Çela, i cili ndodhet në spitalin e traumës, si pasoj e plagëve që mori dhe ende nuk është marrë në pyetje nga hetuesit. Megjithatë nuk dihet ende se cila firmë ishte kontraktuar për të bërë punimet, në mungesë të një reagimi, por edhe një dokumenti zyrtar, nuk përjashtohet mundësia që leja të jetë në emër të personave të afërt të deputetit Çela. I plagosur mbeti edhe biznesmeni Sajmir Korreshi, i cili është vëllai nën kryetarit të bashkisë së Lushnjës, Elton Korreshi. Ai ndodhe në biznesin e tij të pijave me shumicë, kur ndodhi shpërthimi, por nuk dihet nëse mes tij dhe deputetit të plagosur të ketë ndonjë lidhje të mundshme edhe në magazinën në ndërtim. Prokuroria po heton ende pa pasur asnjë person përgjegjës për 3 vepra penale, atë të shkeljes së rregullave të mbrojtjes në punë të ndërtimit të palishëm, pasi ka dyshimen se projekti ka devijime nga leja, si dhe të shkatrimit të pronës nga pakujdesia. 3 ditë nga shpërthimi tragjik, ende nuk ka një qëndrim zyrtar mbi atë se çfarë përfaqësojnë 5 të plagosurit e tjerë, përveç deputetit Bujar Çela e vëllait të nën kryetarit të bashkisë. Ai ishin ato persona të rastësishëm në Kapanon apo punëtor në magazinën e deputetit. Këtë të hënë, Këshilli Bashkiak i Lushnjës në një mbledhje jashtërradhe miratoi shumën prej 500.000 lekësh për shpenzimet e ceremonisë mortore për babë e birë nga fshati Stan, të cilët humbën jetën në ditën e parë të tyre të punës në Kapanonin që shpërtheu. Për dëmet e shumta që u shkaktuan në biznese dhe shtëpi pranë zonës së shpërthimit, Bashkia e Lushnjës ka ngritur një grup pune për verifikimin e motej dëmshpërblimin e të dëmtuarve.